Studimi ynë do të thotë i ka bërë një vlerësim të përgjithshëm sistemit të financimit partive politike. Konkludimi i përgjithshëm është që financimi i partive politike në Kosovë është një proces pothuajse i mbyllur, pothuajse tërësisht i mbyllur dhe si rezultat i kësaj ne kemi një gjendje shumë jo demokratike dhe me shumë probleme në vetë procesin e financimit por gjithashtu edhe në bërjen e shpenzimeve të çdo partie politike. Prandaj studimi konkludon që sistemi aktual në Kosovë përkatësisht praktika e tij nuk përmbush standardet ndërkombëtare, sidomos ato që rrjedhin nga Komisioni i Venedikut, me që aktualisht sistemi partive i financimit partive politike në Kosovë mbetet një praktik absolutisht të mbyllur e pa qartë për publikun dhe me shumë hapësira për keqpërdorim për ato parti që pastaj vinë në pushtet dhe një pushtet të tillë eventualisht të përdorin për të dhënë të nder apo leje apo licenca bizneseve apo subjekteve që ato i kanë financuar më herët. Sa i përket studimit më specifikisht, mbjoni të theksoj që studimi tregon që çdo parti politike në Kosovë i mungon kontrolli i brendshëm financiar. Pra standardi i kontrollit brendshëm financiar në Kosovë në çdo parti politike mungon. Duhet të them që procesi zgjedhor si i tillë nuk mund të jetë transparent, i drejtë dhe fair nëse nuk ka një transparencë financiare të çdo partie politike sa i përket edhe donacioneve dhe shpenzimeve në këtë periudhë shumë të rëndësishme zgjedhore. Me që procesi është tërësisht i mbyllur, para një jave ne i kemi dërguar një letër se cilët kryetarët të çdo partie politike në Kosovë dhe kemi kërkuar që në çdo 3 ditë çdo parti politike të bëjë publike çdo shpenzim që ndërmerr në ato ditë dhe të paralajmërojë çdo aktivitet parazgjedhor që do mbajë në të njëjtën periudhë. Deri më sot, asnjë parti politike nuk i është përgjigjur kërkesës sonë për ta bërë këtë proces në mënyrë radikale transparente në këtë proces.